Ekstradimi gjashtë shtetasve turq nga Kosova për në shtetin OM nuk mjafton. Andaj Turqia ka kërkesë tjetër për Kosovën. Këtë shpalosi në Prishtinë të premtën pasdite, ministri punëve të jashtme nga Ankaraja Mevlut Çavuşoğlu. Turku i tha direkt homologët të tij kosovar se ata duan që këtu të mbyllen të gjitha institucionet që kanë lidhje me klerikun Fethullah Gülen, i cili shihet si rivali më i madh i presidentit Recep Tayyip Erdoğan. Mos të lejojmë që ne fëmijët tonë të shkollojnë në shkollat e terroristëve, sepse Fethullah është një organizatë terroriste dhe i ka vra 293 qytetarë tonë në Turqi me tanke, i ka vra me helikopter, i kanë gjujt njerës tonë terroristë që i kanë bërë një vepër të tilë, ata mund të bëjnë edhe në Kosovë një gjithë të tilë. Gjithsesisht institucionet arsimore mos të lejojnë që këta përmes organizatë arsimore të shfrytëzojnë dhe të infiltrohen në Kosovë. Pastaj ministri punëve të jashtme turke Zbuti Tonen e tha se Turqia mbetet për krahas i madh i shtetit të kosovarëve, i cili në nëntor synon të antarësohet në Interpol. Ne si Turqi do të luajmë rol aktiv që Kosova të antarësohet në Interpol, sepse antarësimi i Kosovës është duke përfshirë edhe Serbinë për gjitha vendet e rajonit, nuk do të pasë çështje politike, sepse në aspektin e sigurisë do të shikuar këtë çështje. Për përkrahje të palës turke në Interpol, po edhe në organizata të tjera ndërkombëtare, foli Nikoçiri delegacionit nga Ankaraja. Kry diplomati Behçet Pacolli sqaroi krejt pritjet që i kanë. Edhe presidenti Erdoğan gjatë takimit tonë që patëm në New York, na premtoi, po sot mora pashtu premtimin se Turqia edhe kësaj radhe do të ndihmon. Është çështje shumë me rëndësi e Kosovës. Të dy ministrat thanë se lidhja ekonomike Kosovë-Turqi po shkon duke u trashur dhe se investimet nga atje do të shtohen në Kosovë, ku jeton një numër i vogël i pakicës turke. Çavuşoğlu dhe Pacolli nuk kanë hezituar ta quajnë njëri tjetrin si vëlla. I nderuari ministër Pacolli, i nderuari vëlla Behçet. Kurse për shkak të agjendës që u tha të jetë ngarkuar, në fund të konferencës u anuluan pyetjet e gazetarëve, që në fillim u tha se mund të ketë disa sosh. Mr. Çavuşoğlu, English, any question? Pas vizitës në MPJ, i pari diplomatësisë së Turqisë është takuar me presidentin e Republikës, Hashim Thaçi.